trysni të ndyra të nacionalista ndërmjet për të deformuar ose për të gjetë një shkas i cili nuk ka lidhje fare me dhunën në familje në përgjithësi dhe edhe me dhunën e etniteteve të ndryshme. Unë shumë rallë mund të këtë digju që një personi një etniteti ka dënuar një të etnitetit. Ato ndodhin brenda familjes. Familja është baza sot që e ka dhunën e saj kryesore dhe e ka brenda familjes. Edhe këta e tërgojë, jo vetëm ngjarja e Maqedonisë. Po, krejtë ngjashme edhe ngjarja e Liridonës në... Po, në fakt, kam në lidhje një avokat i cili shkoi sot për dritare, zoti Emir Kurteshi, e kam në lidhje nga Maqedonia e Veriut, po, mirë se erdhe në Shqip, faleminderit. Ju kishit... Mirë se gjeta, edhe pse kështu virtualisht, por Leonit ju falenderoj shumë për ftesën, si dhe për mundësinë edhe për të shprehur në mediumin tuaj. Në fakt, zoti Reso, që tani është në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pikërisht përmendi faktin që u fol më njëherë që ishte shqiptar, donin patjetër të flisim për shqiptar, po jo vetëm që ishte shqiptar, por ishte maqedonas, po ishte edhe familjar. Vazhdon pra në Maqedoni që e keqja është shqiptare. Fatkeqësisht po, nuk është vetëm problemi te ky rast, po dhe në shumë raste të tjera gjithmonë kanë ndonjë ngjyrim etnik këtyre ngjarjeve dhe prandaj unë në pamundësi për të shprehur kështu nëpër mediumet e ndryshme shkrova një shkrim me cilën i hodha dyshimet e mia, jo për të ndikuar tani në pistat e hetimit me cilën i ka vendosur tashmë prokuroria publike në Shkup, pra në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Vetë fakti që atë ditë kur u mbajt konferenca për shtyp që s'ka ndodhur asnjëherë më parë në vendin tonë, prezent ishin prokurori publik dhe ministri i punëve të mbrendshme, gjë që një herë të thekson karakterin shumë serios që i kishte ajo konferencë për t'i zbuluar detajet e një vajze 14 vjeçare e cila ishte e zhdukur një javë të tëra. Dhe në mbrëmjen e së dielës, gjurmët e saja u gjetën. Ku është ky vendi, më falë Emir, ku është ky vendi që jetonte vajza, se nuk e kam shumë të qartë? Faktikisht, vajza ka jetuar në qendër të Shkupit. Pra në rrugën Ilindenska, është në rrugën Ilindenska në qendër të Shkupit, cila është mund të them e monitoruar gjatë 24 orëve me kamerat. Është një lagje e mirë në Shkup? Është një lagje e mirë, po. Është një lagje e mirë, një lagje ku them është në qendër të Shkupit ku ka lëvizje gjithmonë, thon frekuentohen nga makina të ndryshme, shaku se është edhe rrugë kryesore ku kalojnë. Vajza shkonte në shkollë. Po? Vajza po. Vajza shkonte në shkollë dhe është ka dalë prej shtëpisë së saj në ora 7 e mëngjesit, pra mësimi fillon diku në 7 e gjysë. A shkolla ishte afër? Këtu ka qenë roli babait. Shkolla ka qenë po. Afër. Shkolla ka qenë shumë afër. Ajo banonte në një shtëpi të mirë, shkonte në një shkollë të mirë, domthonë bëhet fjalë për një familje me të ardhurat të mira. Bëhet për një familje me të ardhurat të mira dhe për një familje e rregullt. E rregullt. Pak ndonjë informacione të cilët ne kanë plasuar mediumet. Mamaja, mamaja e saj, çfarë punë bënte? Mamaja e vajzës bën. Ndaj një punë me cilën bëjmë fjalë këtu për një familje cila ishte e kamur, pra babai i nënës së vajzës 14 vjeçare, thuhej se së fundmi kishte trashëguar një pasuri nga babai i saj, pra nga gjyshi i Vanjës, vajzës 14 vjeçare, i cili ja paska lënë në trashëgim 5 banesa. Dhe njërën banesë ndërkohë kohën e fundit e paska shqitur, dhe këtu ky fakt u shfrytëzua për të dhënë kësaj vepre karakter pasuror apo financiar. Do thonë një karakter lukrativ atere, për motivin që, sepse, të gjitha në Shqipëri ne jemi marrë shumë e rastin e Liridonës dhe për vajzën ka qenë pak e pa qartë ose unë nuk e kam shumë të qartë. Vajza nuk është vrarë për para? Voglusha 14 vjeçare?
Shifni, ka disa dyshime të cilët janë personalisht të mia, të cilët më kanë bërë të paqartë këtë. Po çfarë roli kishte babai i saj në këtë ngjarje? Se janë shumë pikpyetje që lidhen me rolin e babait. Pikrisht këtu ky rast ngel shumë enigmatik, për cilin përgjigje nuk arrin të t'japte as prokurori publik, zotri Bubevski, as ministri punëve të mbrëmshme zotri Spasovski. Brenda, mendoj, ja kanë lënë këtë çështje hetuesis, që ky rast ende është në hetim e sipër. Është në hetim, do të thonë. Gjithë detajet do të zbardhen së shpejti. Kështu që implikimi i asit së vajzës ngel një enigmatik se si ka pasur kontakte më parë dhe i ka informuar që vajza është duke dalur prej banesës. Babai ishte i ndar nga nëna? Po. I ndar. Jo, nuk ishin i ndar. A jetonin bashkë në një shtëpi? Jetonin bashkë në një shtëpi. Po, kjo është edhe një fakt, është një fakt. Një sekondë, dale. Po. Është edhe një fakt shumë i çuditshëm të cilën tani po bën buj në mediumet tona. Mësuesja e vajzës 14-vjeçare Vanjës, jo më larg se javën e kaluar kur kanë pasur ushtrim me shkrim, për t'i dërguar një letër një familjarja, ja ka dërguar babait të saj. Gjë që thotë se ka pas raporte shumë të mira me babain. Përderisa t'i drejton një letër babait. Nuk e di çfarë divorcuar ata, nuk e di çfarë raporte kanë pas, po unë në një nga një koment i mrëmshëm që bëri ajo Gjumadia, dëgjova sikur këto kanë pas një kontradiksion me shtyrë. Jo, thot Miri, avokati thot nuk ishin divorcuar, jetonin në shtëpi bashkë. Edhe fakti që kanë ato, që këta i bën këtë presion që ti kërkonin parat të jëmës që kështë shitur shtëpin, do më thënë që i jati, pamërësish ka mardhënje të mira që ka pas me vajzën, kundrejt gruas me ndoj unë, ka dash t'i marri para në të qfarë mënyre, unë nuk i di, po do të... Po atër parashtrot pyetja pse u kryu vajzë, vrasja, në qëfë se ka qenë motivi, do më thonë, financiar, para. Me faqë zëbje mirë, po unë dëgjova, përse një mbëra më, që vrasja arriti në këte gjendje sepse nga që u zgjatë ka tip u rritë tensioni midis atyre që ishin implikuar në këtë qeshtje dhe duket ato në një tension e si për arritën të bënë vrasin e vajzë. Këshu e komentuar... Vrasja ka ndodhur në pas tre orëve kër është rëmbyur vajzë. Me njerë ka ndodhur vrasja? Po, vajza është rëmbyur në ora 7 të mëngjesi, vrasja ka ndodhur në ora 10 atë dit, jo në mbrëmje. Atë ditë në mëngjes. Mos ndoshta vajza ka vdekur e asfiksuar në makinë? Thuhet që vajzën kur është rëmbyer është alivanosur, ose është futur në një gjumë të thellë dhe është futur në një thes. Frika, se logjika e njeriut kur ta futesh me një thes ti dihet që mund të mbarojë oksigjeni dhe të vdes vajza. Prandaj këtu më lindin dyshimet se bëhet fjalë për një vrasje të paramenduar. Nuk ka qenë vetëm qëllimi i rëmbimit të vajzës.